Muzika është kryefjala e kësaj pasmesnate, kam knatësinë të kem një fisni, një mjeshtër të muzikës, kompozitor, mjeshtër kori, bëhet fjalë për fisnikun e Shkodrës, Zef Çoba. Mirë se erdhe. Mirëmbrëma dhe faleminderit për prezantimin. Muzika për ju është gjë e rëndësishme në jetë. Ka shoqëruar. Është e rëndësishme jetës sime. Është segment i pandash. Dhe realisht më vjen mirë që jemi së bashku, shumë kush të një prej këngës së bërë në 92-shin, Xhamadani Via Via, që nuk ka stadium që nuk ndizet, nuk ka atmosferë festive, komtare, apo daspa? Të ka bërë të famë, të gëzon besoj, të gëzon besoj këtë fakt. Është një eksperiencë interesante, por çuditërisht, ka një kohë që këtu në gishtin tim ka pas kallo, nga të shkruarit me laps, të partiturave pa fund. Dhe vinë ca notat hedhura një pentagram, mërënda disa orësh, mërënda një orët si kompozitor, po bashkëpunim me poetin, mërënda 3-4 orësh, që nështë të bërë matë njohur se sa gjithë kjo puna tjetër, sepse e zvetë krijimi, kështu në dhe me kangën e Xhamadani, që ishte një kërkesë, ka fyrë gjithë do protokoll. E vetë këngëtarë Shkurte Fejza, që të bënte një këngë për të përfaqësuar në një garë muzikore. Ajo do të për një album muzikor, por rasti ishte ftuar në një emision këtu në Tiranë, realizonte regjizora e mirënjohur Vera Garboska, 12 vazhdime pa një çton. Dhe mori pjesë, i kërkuan që të këndonte një këngë, ajo tha unë këngën do vita këndoj javës tjetër. Sigurisht duke ishte një intuitë e saj që sillte një këngë që përfaqësonte diçka më tepër se sa një interpretim spontan ishte pa përgatitur. Ishte ky moment që më kërkoj të bëhe këtë këngë, dhe kënga u titullu në të realitetin e kohës të cilin e kompozum, kam një lotë më pikon si arë, ishte vargu i parë dhe titulli i këngës, Së në sheku jam shqiptar. Kë ishte risku i shqiptarit kur thumin që përballë sfidave të historisë, dhe pasaj vitet rollëm, erdhen dhe vetë intuita popullore, vetë njerëzit, kanë bërë sa në hyrje të vogla, për shembull titullin Xhamadani Via Via, kur në fakt është, edhe këtë në nënvizoj, në Xhamadanin Via Via, që do thotë në etnosin ton, është e drejta jonë, që që cilën kërkush nuk mund të mohoj. Një muzikë shumë e bukur, po që ju mvesh edhe një tekst, se gjithmonë për të pasur një këngë të mirë duhet dhe poezia. Dhe këtë tekst e ka shkruar profesori im i dashur, që e përshëndes tani, Alfred Çapaliku, apo jo? Dhe kolegu dhe miku im i mirë. Shumë i mirë dhe ka shkruar shumë këngë bukur. Kena bashkëpunuar shumë, ne kemi një rrugë tim shumë të gjatë me Alfredin dhe prapë jemi në procese krijimi të reja. Jeni duke krijuar sërish në studio. Prapë jemi në studio, jemi në studio dhe në kafe, thonë gjithë një bashkë. Gjithmonë bisedat. Duke ndërtuar një dialog shumë artistik që vërtet na lumturon, na sjell momente të këndshme. Do ndjekim pak një rrugë tim të Zef Çobës dhe rikthehemi për të biseduar sërish në studio. Zef Çoba është kompozitor dhe mjeshtër i korit shqiptar. Ai është i njohur për kompozimin e këngës hit Xhamadani Via Via. Që në fëmijëri ka manifestuar pasionin e tij për muzikën. Ai ka mbaruar studimet në Akademinë e Arteve në Tiranë në vitin 1974 në degën e dirigjimit koral në ndrejtimin e pedagogës Rozmari Jorganxhi. Pas mbarimit të shkollës, punoi në qytetin e Peshkopisë e më pas në Shkodër, me detyrën e përgjegjësit të muzikës pranë shtëpive të kulturës së këtyre qyteteve. Ka studiuar gjithashtu trashëgiminë e pasur folklorike, kryesisht të Trevave ku ka punuar, si dhe në mënyrë autodidakte. Ka zhvilluar studime në fushën e kompozicionit. Në vitin 1989, me vendim të lidhjes së shkrimtarëve dhe artistëve në Shqipëri, deli në profesion të lirë si kompozitor. Në vitin 91 fillon punë në Radio Shkodra, gazetari emisioneve dhe programeve muzikore, si dhe kryeredaktor, që nga viti 2003 punon në Universitetin e Arteve Tiranë, në Fakultetin e Muzikës, pedagog në lëndën e dirigjimit koral, klasës korale, muzikë dhome e harmoni. Në vitin 1997-2001, jep kontributin e tij si dirigjent i korit Don Mikel Koliqi, të kishës katedrale në Shkodër. Në vitin 2004 drejton korin e kishës katedrale Shëmpali në Tiranë, që nga viti 2010 e në vazhdim është drejtues i korit të kishës së Shën Franceskut
në gjuha dol të Shkodrës. Emri Zef Çobës është i lidhur dhe me kompozimin e veprave pjesëve të ndryshme vokale instrumentale, muzikën e 16 filmave artistik, muzikë për teatr, këngë në stil të traditës së këngës qytetare shkodrane për fëmijë, shumë prej të cilave kanë fituar popularitet absolut. Ky është një rrugëtim juaj i bukur. E një montazh vërtet. Kemi vënë një shirit për vetë faktin që të njohim si kompozitor, por ke bërë dhe kompozim këngësh kryesisht apo mjesht të kori, por nuk mund të harrojmë filmat. 16 filma artistik mbajnë vullën tuaj. Por do ndalem më pas tek filmi, dua ta nis tek fillesat. Shkodra është një burim për gjithkënd që rritet në atë ambient kulture. E aq më tepër muzike. Edhe ju besoj keni pas fatin, ëh, si shkodran për të marrë atë ajrin, se mbas e kanë qenë ca lagje që kanë pasi ujë tjetër, më duket se shumë prej tyre kanë dalë muzikant në ato lagje apo jo. U shprehet shumë mirë, në fakt është një klim që të shoqëron gjithë si në çdo qytetar që nga fëminia edhe kërë një psikologi të një mentaliteti qytetar që të ushqen. Edhe pjesë e rëndësishme kësa është dhe vërtet dhe mënyra e komunikimit, dashuria që ndaj njerëzit me njëri tjetrin, kujdesi për mjedisin, oborët e Shkodrës janë të famshme dhe të njohura për jo vetëm me lule borat, kemi edhe lule tjera. Për shumë dhe shmërin e luleve, ambisat e Shkodrës janë njohura. Pra, sensi i zbukurës ka qenë gjithmonë i pranishëm dhe ka ndikuar në kultivimin estetik të ndjenjave fisnike, qëndrimin në ajsë bukrës në psikologjinë qytetare. Kjo ka bërë jo vetëm të kunë, për në përtisi që në dialogjit që kemi në primit kulturave dhe të vendit tonë, hemor shkodranë, që apëra thua, ju shkodranë, së me thanë me homoj, me kangen, këta kanë bërë që të kultivohet kjo ndjenjit, zbukrës dhe njëzit ta transmitoj në format nga matë nërushme. Fillimet kanë qënë tek Palati Pionerëve, beso. Po, në atë kohë, si që e shpia pionierit, ka qenë vërtet një stres shumë interesante që ka lujtë mendoj një rol tjarë zakonshëm për të gjitha parë, gjitha lojët e artëve, muzikën, pikturën, aktrimin. Unë u thira instiktivisht që të frekuentoj muzikën edhe frekuentova një kurs për fizharmonikën. Në atë kohë, i kërkova prindve që të më regjistrojnë, ishe shumë i vogël, dhe u regjistrova. Ka qenë një eksperiencë dhe një shkollë jashtëzakonshme. Fizharmonika fillimisht? Fillimisht kam filluar me fizharmonikën dhe është kujdesi pastaj instruktorëve që arritën të lexojnë diçka tek unë. Kush ishin të parë që pikasën talentin tuaj? Tonin Daia është në atë kohë ishte drejtuesi i muzikës në shpinë pionierit që ishte për muzikën, i cili më regjistroi në kursin e fizharmonikës, Kolgjinaj, pastaj kam vazhduar në shtëpinë e kulturës me Zydi Barbullushin, që është personi i parë që më ka thënë Zefi do të bëhet muzikant në grup që ishim një 5-6 vjeç që po bënim kurs, edhe kjo të unë që një goditje, dhe më thënë, si është intuita ati instruktori që me kujdes punën me ato që ka për parë, me të rritë, dhe e lëshoj këte fjalë, a ishte një spontane e ti, apo ishte në diçka që a i letëzoj të unë, nuk e di. Pastaj kam vazhdu me tjertë. Pastaj ke qënë gjimnasi 28 nëntori, një gjimnasi shumë i fort, por aty dole dhe... A, për gjimnasin kemi detaje tjera. Të shpje pionierit, ose të qëndat kulturës që funksionojnë, sot duhet thëmë diçka që seleksionimin e tërallë është një punë e bekuar. Nuk duhet bëhesh muzikant me përdhunë, që ose ti nuk e ke këte sensibilitet vetë, ose këte njësi vetë, ose të dëshirë vetë, më thanë, nuk bëhet me përdhunë, bëhet vetëm kur kjo vjesht është natyrshme. E pa vjen natyrshme. Seleksionimin e tërallë është shumë i mirë. Në gjimnazin tim, mësusi kujdestar i imi, Petrit Garuci, ishte mësusi matematikës dhe kujdestar i klasës, ishte personajë i parë që kishte lujt në operën Mërika, që si vjetë ka 65 vjetorin që është vënë në skenë, rolin e një prej personajëve kryesore Gjinit. Pra, ishte një basë, dhe dhe më thane, me ndoni që mësusi im kujdestar, unë si muzikant i ri që po studia muzika e dhuroja, sepse përveç tjerave, ishte edhe këntar. Kishte mësusin astronomisë, Zefta Fili, i cili i binte violinës në orkestrën simfonike të qytetit dhe kishte kompozuar këngë që kishte marrë në festivalet e fëmijëve dhe çmimin parë në shkallë republike. Mësuese Frederika Aljari, e cila ishte pjesëtare korit
të shtëpisë kulturës, pra ishte një frymë, i frymë artistike dhe kulturë elitare në këtë shkollë të formimit të përgjithshëm. Aty kisha edhe mësuesin e muzikës, për më i paharrueshëm Hil Shahini, i cili më ka stimuluar që të marr pjesë në veprime artistike. Interesante fati i njeriu që ka këtë obligim si më ka rastis më në jetë. Unë Fadilin e kisha mësues të letërsisë. Fadilin. Vjen një ditë që jemi koleg dhe bashkëpunëtor dhe bashkëndajme të konfidenca që një shpreha për më përpar me Alfredin. Vërtet, kemi kujtimi e zakonisht bukra, kemi krijime të realizuar që kanë gjetë jehon edhe në opinionin publik. Kam shkruajtur muzikë drama që ka shkruajtur Fadil Kraje dhe kjo është shumë e bukur kur brezat ndërthure. Ka përcen kufit e moshave, të komplekseve, ja po të rije, po të vjetër dhe bëhen një në jetën e realitete sublime. Pas gjimnazit, vjen në Akademinë e Arteve. Po, ishte prap instruktori i shpinjerit Toni Daje që në një dialog të shtu unë kisha kalu aktivizohesh me shpinë e kulturës, me klubin e njës, ma parë me shpinë e kulturës. Dhe ai më tha, pse nuk vazhdo në studimet? Kam shku me vrap për muzikë, dhe kam shku me vrap në shpinë time dhe kam da këtë nësmim që më dha mësusi Toni Daje me njërës të familjes. U ndodhëm pak në një situatë dveçanë, sepse në familjen time ekziston një traditë shumë e pasur për prodhimin e pijeve alkoolike me diploma jashtëtetit që para viteve pas luftës që në vitet 30, në fjalën 35 kishte një diplomë të marrë në Selanik për prodhimin e pijeve alkoolike, 36 në Fjera dhe Levante të Italisë, në panajin e parë të Fjera dhe Levantes, dhe baba im gjatë gjithë tyre viteve të fëminisë time drejton të 7 punisht të pjesë të shtetit, sigurisht në qytetin e Shkodrës, në rrethin e Shkodrës. Dhe ai kishte një dëshirë që kjo traditë e pasur e familjes të trashëgohej më tepër kur gëzonte dhe respektin e gjithë opinionit, edhe zyrtar dhe publik. Ja prish ai fjetë shefin, por thash, unë po konkuroj. Sigurisht në qoftë se më jepet mundësia. Në qoftë se fitoj, e ka dhënë tjetër kusht të punë. Në qoftë se fitoj, pastaj po shohim alternativën. Unë fitova. Dhe sigurisht, kur fitoha konkursin, ne pranuan si një fakt, për thamë në kështë, sepse tek unë muzika ardhë natyrshëm, nuk kam me insistimin e dikujt. Pa mërësisë në rrethin tim familjar, kisha muzikanta. Kisha dy dajat, muzikanta, profesionista, me arsim pesëm, po profesionistat mirë, mësus në shkollën e muzikës, që hapë ma pas njëri violinçel, violinë dhe tjetë e violinçel, të dy pjestarë të orkesës simfonike shkodës. Por në kërë se, kjo klim ishte të onë. Ishte brëndë, ishte natyrshme, friste. Që flite për muzikën, që dëgjoj atingu i të muzikës, që ndi që aktivitet në artistik, por jo se ishte një insistimi tyre, jo, të onë erdi natyrshme. Unë në klasën e dirigjimit, isha me pedagogën Emir Njohr dhe të paharruar për mund që ka luajtur një rol shumë të mirë në formimin tem artistik si dirigjent, në artin e dirigjimit të kohet, profesoresh Rozmari Organxhi. Kishim pedagog si ČZD, Fehmi Ibrahimi, emrat më të njohur Simon Gjoni, emrat më të njohur të muzikës shqiptare. Kështu që shkolla për mua ka qenë një moment që ka vulos për gjithë jetën time, një drejtim dhe një orientim për të realizuar atë që ishte një aspirat e ime personale si muzikant. Pas shkollës, psove një zhgënjim të vogël, apo jo? Dëshira jote ishte për të shkuar në Shkodër, po të qua në Peshkopi? Nuk mund thëmë se në Shkodër, po dëshira ime ishte që fësit profesionale që morë në shkollë të gjej një teren që të realizoj. Dhe pritja një emrim dikut pak të një institucion që në aspektin profesional me jep të mundësi të mbaj të gjitha njohurit e marrë dhe t'i përsos. Në fakt, nuk mund të quaj zhgënjim dhe sidomos sot me pjekurinë që kam, po edhe atë kohë, sigurisht, mora një emrim që nuk ma dha këtë mundësi. U emrova në qytet në Peshkopis dhe punova 7 vjetë atje. Por Peshkopia ka qenë një shkollë e jashtëzakonshme dhe një laborator që e kujtoj me dashurinë më të madhe ato vite që kam kaluar atje. Gjeta një terren shumë interesant. Peshkopia është një qytet me tradita shumë të pasura folklorike. Gjeta një mjedis ku kishte një estrad profesioniste që në vitet 65-60 në vazhdim kishte një emër shumë të mirë në shkallë kombëtare, ku kishin punuar mes tjerësh edhe artistë shumë të mirë, muzikanti i mirë njohur Tonin Rota që ka bërë shumë këngë të bukura, regjisori dhe autor shumë i njohur tekstesh
Tef Kroçi, që kishin ato një bashkëpunim shumë të mirë me këngë shumë të bukura, po përmendin një herë prej tyre, jep mamollën mbi fjala. Po. Dhe kishin përgatitur edhe një strukturë muzikore, një formacion orkestri shumë të mirë. Pra kishte disa tendenca. Megjithatë kishte një popull shumë artëdashës. Dhe aty un realizova, eksperimentova në këtë laborator gjëra që kanë lanë gjurmë. Isak Shehu, para pak netësh, ka qenë këtu pas mesnat dhe thoshte që edhe njihte shumë merita, që unë u kultivova shijen time dhe sot muzikant i dedikojmë shumë Zef Çopës. E falenderoj që është, duhet të kujton me si gjetë bukur të jetës ti, por edhe time, sepse është një marrëdhënie reciproke. Shpesh herë me artistët kur punoj, kaq shumë jetoj momentin sa them nuk e di apo përfiton ai më shumë apo unë. Përveç melodisë dhe mjeshtrit melodisë së këngës, je edhe i filmit. Filmi parë, Radio Stacioni. Pastaj vijuan edhe 15 të tjerë. Tashti, ndoshta gjithkund mund të kishte ndodhur, por për Shkupje më mundha edhe diçka tjetër, një mundësi shumë të madhe. Në atë kohë nuk kishim luksin që mund të kemi sot për me e blej një piano. Në atë kohë nuk kishte. Dhe pianot ishin ato që ishin në dyert e shtetit, sepse dyert, po i them unë, instrumentave që vinë nga bota, nga jashtë, vinë nga jashtë. S'kishte, nuk kishte treg i lirë që të vinin. Dhe nuk i kishim të luksit që të blinim të kishim instrumente në shtëpi, si sot i kanë njerëzit. Por ama, unë gjeta një piano që ishte në dispozicionin tim, piano e zyres. Dhe ajo piano ka qenë lumturimi i orëve më të bukura të ditës sime dhe të natës, sepse për mua nuk mjafton të dita në qytetin e Përshkupisë dhe ka shumë anekdota për këtë punë, sepse piano u shtonte edhe në orët e vona të natës. I bën të shqetësim njerëzve. Ato që i përmendën si gjatë bukur. Dhe mua më gëzon kjo, sepse përmendën shumë e piano, përmendën kujtimet të qytetarëve të Përshkupisë. Fillova me pjesë miniatura për piano, me përpunime këngësh, fillova me krijime pjesë të ndryshme vokale, për kor, shkruva edhe muzikë që i realizova edhe me një kor 87 vjeç që ngritën në qytetin e Përshkupisë, që është një shkollë e mrekullueshme, është një eksperiencë jashtëzakonshme, sepse nuk kishte tradita të ansambleve të mëdha vokale, dhe ngritën një kor me cilën realizum kantata dhe vepra muzikore. Në 76 student të Institutit Lartë Arte dhe kanë mbrojtur diplomën me atë kohë në Përshkopi dhe autoritet më të mëdhajt që kishte muzika shqiptare kanë arë në komision në Përshkopi, pra Përshkopi o bashkë që e njohur si një qendër. Që të vinte mirë ky fakt. Dhe më thanë, dhe diçka tjetër që du të përmendë sot, pedagoget si Konstantin Traku, Mustafa Krantja, të mirë njohur, sigurisht me eksperiencët e kontributit që kanë dhënë, Fehmi Ibrahimi, që ishin antarë të këtyre komisioneve në Zhmedin Doku, më thanë ke thuj një mentalitet, që thuhet se në Shqipërinë në verë lindore nuk mund të ngrithen kore, me qenë se veshi është i patën përruar, është me ato veglat tradicionale. Në fakt, ne punonim me ligjet e një arti të kultivuar. Aty, unë fillova eksperiencët e pare të punës krijuese, po me këtë ecje. Gaçoçaku më interpretoi kantarin më një orë, ishte luks për mua, më interpretoi tre romanca vokale në hapin e muajit të lehtësisë së artit. O ka kënë në 77 ose 70, ka mundësi 77 të ketë qenë. Në lidhje me shkrimtarin në hapin e muajit të lehtësisë së artit që ishte në atë kohë. Dhe një album për piano më interpretoi pianistja që ka dhënë kontribut në Shkodër, profesoreshi Irena Mihidhi. Dhe këto fillon të zgjojnë interesin e opinionit publik. Në një takim miqësor që pata me Rikard Ljarin, u njoh me punën dhe kurioziteti i tij sigurisht dhe merr një surprizë ftesë që sa më lumturoj më dha dhe makthin e shqetësimit sepse nuk është lehtë marrësh përsi për një aventurë artistike si ajo të kompozoj muzikën e filmit Radio Stacioni. Sigurisht e prita me shumë kënaqësi. Kam punu me shumë kujdes, një fush që nuk kisha asë një ide, por Rikardi me ndihmoi shumë, sepse Rikardi, përveç se është ai që ne të gjithë e njohim, e duam dhe e adhurojmë si figurë dhe artisti nuk vdes, ai jeton me rolet e tia që ka skalitur. Ishte edhe muzikant. Dhe më ndihmoi për mënyrën se si konceptohet dhe si duhet jetë muzika në një film, sepse ka të veçantat e veta. Pas ke bashkëpunuar ngushtë për Radio Stacion me Rikard Lajt. Dhe ky ishte filmi i parë dhe për mua ishte një satisfaksion shumë i madh, sepse filmi jo vetëm që u mirëprit, por mua më krijoi një klim
shumë inkurajuese. Unë po përmend vetëm një detaj, filmi pati shumë sukses dhe drejtori i Kino Studios në atë kohë, i mirë njohur i regjizori Viktor Gjika, organizoi një takim ku unë, muzikanti që kishte qendrën e vet në qytetin e Peshkupisë, u bë protagonist i një takimi. Dikoj dhe pozitivisht e kjo. Shumë litar. Ishim një takim që organizoj në drejtorinë e Kino Studios me skenaristin, shkrimtari i mirë njohur Ismail Kadarej, regjizorin Nikard Larja dhe unë isha protagonist. Është në momentet e bukura se? Po, sigurisht, sepse këtu, dhe më thamë, sa po ishen ecin e parë, dhe me inkurajoi jashtëzakonisht sepse unë jeva protagonist i një elite artistike. Më than, edhe sot takimet me personalitetet, unë më thamë dhe eci me modesti një jetë. Gjithmonë. Eci me modesti një jetë dhe këte du të andaj të gjithë, ne du të kemi shumë respekt për gjithë secilin që jep kontribut për të bëjë jetën tonë më të bukur e më të mirë. Unë prapë përmend edhe një batutë që ma kujtonte profesoresha e ndërruar Rozmari Erangjishi, a thonte, kadhiri plot e mban kokën poshtë. Kadhiri bosh e mban kokën lartë. Prandaj, esni një jetë me modesti. Është kështu ne bëjmë atë që mundim. Është një mesazh shumë i bukur. Ndër filmat, ndër muzikët ke pasur njërin më fort për zemrën ose më i vështirë për të realizuar? Edhe si është të shti në flas shumë i lirë dhe kur flasim për censurën politike që ishte në atë kohë dhe lirinë sot, dhe unë kam kërku që mundësisht pa hyrë në detajet që kanë kenë pa diskutim të kurzuara, të ndjej shpirtin tim të lirë edhe në atë kohë. Dhe fjallëm. Ishte e vështirë pak? Sigurisht, sepse përgjësia ishte shumë e madhe. Të shti, të isha unë një emër krejt i pa njohër në muzikën shqiptare, deputus me partner si Ismail Kadareja, ose një vit pas me partner si Bashkim Shehu, djali i ish kryeministrit në atë kohë, ose kryeministrit në atë kohë Mehmet Shehu, nuk ka qenë e lehtë. Unë mund të tregoj vetëm që komisionet që janë mledhë për me gjyku muzikën time për këtë filmin e dytë që po përmendi unë, sa janë mbledh komisione nga përgjësia dhe sketer 23. Dhe kam një vetin të lirë, po shumë të përgjeshin për me bate që ka duhet. Dhe shpërblimi ka qenë shumë i madhë. Bifjale me filmin sketer 23, që sigurisht ishte me shumë përgjësi, ishte edhe masë protestacionit që u mirë përit shumë nga të gjithë. Dhe përgjësia është më madhë, më pasë. Ma pedagogët, më thënë që u habiqin që smifshin me këti damarin kryus, si kur po aktivizua është këto vite, po me shumë respekt që zëtë e tjerë, mora medalin festivalit filmit. Pra, ishte një inkurajim shumë i madhë dhe fillova të afirmova, mu afirmova në shkallë. Dhe përgjëtësi, shtohet më shumë përgjëtësia për të qënë më lartë se filmi parë, i dyti, në muzikë. Sigurisht, edhe u gjitha para një mjedisi që me afroj shumë mundësi bashkëpunimit. Më kërkorin që të isha pjesë një jetë artistike më elitare që ishte në Shqipëri. Nga kjo, ndofshta, nga kjo, edhe nga kushtet që gjithon se unë punova shumë në Peshkupi, erdhë një moment kur më kryu mundësia që televiz nga qyteti Peshkupis, kisha alternativa që të vije edhe në Tiranë një herë, kisha alternative tjetër që të isha në Shkodër, unë edhe sot që flasë me ju, them, nuk më bënë vendi mu, e bëj unë vendin. Për shumë po përmend një detaj edhe kam knasi që e them, edhe për, sidomos për të rritë. Eksperiencët e mija tjetës nuk janë të tjilat që ka dikush me tabake edhe më ka thënë zilë, qka donë, zilë, qka donë. Jo, kam ponu dhe ka ardhë vetë, kam ponu dhe kam, e kam thëritë me ponë. Shumë e bukur, sepse dhe nëso si te njitë një shkallë, e shkallë është solide, nuk është e reme që pun të lëshoj. Edhe kështu kam e cë njetë, nuk kam lakmuar nështë nga delirit e të qenërit nështë në pozicione shumë kështu të preferuara, që nështë mund të mësidhën dhe deformime si person. E ndjekin pak një bashkosë të tënden, një pianiste shumë njohur, Zysh Nora Qashkon? O, me shumë të nësi. Dhe bisedoj me pasë. Unë dhe Zef Qoba i përkasim të njëtës generatë, kemi qënë bashkë në shkollë dhe pastaj kolegë në Akademinë e Arteve dhe në këtëm, si në thënë, ja njohim kontributet njëri tjetrit.
Zef Çoba i përket asaj sëre artistësh që përveç vlerave të tia artistike, të cilat janë të shprehura në muzikë instrumentale, në drejtimin e tij si dirigent kori, në muzikë instrumentale, në muzikë filmi, kënga. Zef Çoba, përveç këtyre vlerave, ai ruan vlerat të thella, si një njeri me një komunikim të veçantë njerëzor, është një djalë i, është një zotëri i veshur me fisnikëri, me modesti, me dimensionin e mirënjohjes, vlera këto të cilat e plotësojnë shumë figurën e tij si artist dhe si njeri në radhë parë. Unë ruaj një respekt i jashtëzakonshëm dhe jam na ka qelluar që të bashkëpunojmë bashkë në gjykime konkursesh, artistësh dhe kam parë tek Zefi një formim artistik të tillë që e ka mundësuar të dali përtej subjektivizmit dhe të gjykojë si një profesionist i vërtet. Të kthe në kujtime? Shumë tek vitet e shkollës, në ato klasat që ne ishim 10 klasa, dhe ato 10 klasa ishim përgjithë studentët. Do të thënë ne prisnim në korridor që të gjerim një hapsinë ku të shfrytëzonim një klasë që u lironte. Dhe përsesh në ora që unë kam pas të shoqe edhe kam knasit a them ashtu si e thrasin shumë ato që e duan zysh në ora, dhe më thanë zysh në kuptimin e lartësimit të asje si pedagoge shkëllqyre. Kena nda shumë. Pas të e ka pas raste që jam knaq kur e kam pa në studijën e regjistrimit në Radio Televizion Shqiptar që në një muzikë filmit e kam pasur dhe pianiste dhe sigurisht ishte kënaqësi që shikoj një shoqen time. Ju keni qenë pedagog në Universitetin e Arteve dhe mbështetet të thash më herët brezit ri, por kur nuk e ke nda veten nga Shkodra? Pse është kaq e dashur Shkodra për Zef Çobën? Shikom, dhe shpesh edhe burim frymëzimin muzikën tuaj. Unë jam vetë nga ai qytet, do të thënë jam rritur në atë qytet dhe njoh të gjitha skutat e shpirtit që është i fshehur dhe i dukur në çdo strukturë të atij qyteti. E njoh mirë shpirtërisht Shkodër. Njoh mirë artin e atij qyteti. Dhe kur nuk kam dashtur dhe sot them me forcë, ne të gjithë kemi nevojë për bashkim. Ta shoh të shkputur nga vlerat tona kombëtare. Unë sot jam i njohës, nuk mund të them se sa, po jam i njohës i mirë, i të gjitha vlerave që ka Shqipëria në të gjitha trevat. Dhe shpesh herë, kur bisedojmë me miqë, qoftë edhe me njerëz të thjeshtë, sepse kemi shumë kontakte me njerëz që na duan, që, sa mirë, gjenë rast me pi një kafe, me bisedu diçka, i them që Shqipëria është një streh e madhe, ku përfshin një kulturë kombëtare, por që ka të veçantat e veta. Në këtë larmi, për përdori fjallin, vlerë që kemi, Shkodra ka vëdhin e vetë, Korça ka vëdhin e vetë, Gjirokastra ka vëdhin e vetë, Peshkupia ka vëdhin e vetë, të gjitha bashkë bëjnë një trashëgimi brilante dhe shumë të pasur vlerash. Unë kam lëviz në Shkodrë, nërko që kisha mundësi të bëja karierë në institucione me karriga të shumë të evidentuara, në pozicionin zyrtar. I kam refuzuar. Jo se nuk të doja, për them të vërtetën, nuk mund them të ta shikoja Zefi në atë karrik, por të jepja një kontribut që aja karrik të jep të mundësi, të them të vërtetën, por Tirana nuk më ka mu, sepse marrëdhëniet i kam pas sistematikisht që nga viti që kam marru shkollën, studim gjatë viteve të shkollës, dhe që nga viti me Tiranën. Në përmjet marrëdhënieve që i krijova artistike me kolegët, profesorat e mi, me institucionet, janë kënë sistematikisht të rregullta. Mu Tirana nuk më ka mua. Këtë e them fix. O Shkodra të përmbush? Por përmendin diçka. Tirana ka institucionet më të rëndësishme kombëtare, jo lokale, si që ka Shkodra. Pa tjetë. Shkodra, sikur edhe qytetet tjera, është qytet me identitet.
identiteti është gjë shumë rëndësishme. Pa dyshim. Është shumë rëndësishme. Dhe këtë fizionomi, unë e njëfë shumë mirë, sepse jam pjesë e saja në Shkodër. Ashtu si kur këtë e bëj pjesë e kulturës tonë kumëtare, duke qenë në Tiranë. Nësa, në lidhje me atë që ju e ceket shumë bukur me Karrigën, po të regoj detajt bukur. Kur filloha punë në Universitet në Arteve dhe ajo bë me insistimin, e them me sinceritet, me respekt, të dy njerëzve të nderuar, ishte profesor Ibrahim Malli që ishte në atë kohë dekan në Universitetin e Arteve, që erdhim, kontaktoi në Shkodër dhe ma paraqiti këtë kërkesë të dëshirë të stafit. Dhe profesori i nderuar, Milton Vaku, që ishte dirigjent i korit, që doli në pension dhe kishte dëshirë që unë të isha në vendin që ai la bosh. Mm-hmm. Kështu janë të vërteta ato që po ju them. Dhe kur filloha punën aty, unë gjeta tre kategori marrëdhënie shikisha. Gjeta pedagog të mi që jepin leksione, në atë shkollë vazhdojnë të jepin leksione. Gjeta shok të mi të kursit të shkollës, ashtu si e tha dhe profesoresh Nora, që ishin pedagogat, i gjeta. Po gjeta dhe studentët e mi, po përmendim vetëm paktën Isakun, që ishte mes tjerë që ishte djalë me karierë dhe me background dhe me suksesin jetë. Pra gjeta tre kategori marrëdhënjesh, pedagog, shok dhe student. Dhe të gjithë shumë të kënaqur, O, profesor, një ditë ndoli një fjalë që unë e kam shumë për zemër. Po që kujtoni, thërë se akademia është këtu? Po miqësisht në të rjes, ma akademia do ku punohet me parime akademike. Dhe ne kemi nevoj të instalojmë dhe të afusim këtë frë. Edhe me një fëmijë të vogël që ti mund të punosh në qofë se fut konceptet e drejtat e cisë ti, i bën një mrekulli, sepse ai ka një jetë përpara dhe qënë fëmini merr atë koncept të zgjidhjes së problemeve në jetë, që është shumë rëndësishme për jetën e tij. E vërtet. Po përmendi vetëm një detaj, nga kjo. Para disa vitesh me Korin Rozafa Ekspresion, me shoqatën që kam krijuar në Shkodër, bëm një koncert në Burgun 365 grave këtu në Tiranë. Sigurisht, duke respektuar të gjitha standardet e procedurat që janë për këtë punë. Me lejnë në tyrën bërë edhe një punë. Prakatita një kartolin për të gjithë burgosurit. Gra që ishë në ty. Burgosur për vemë, emrin se mund ishte dhe burgu i mashkujve. Dhe kartolina kishte pamjën e Korit Rozafa Ekspresion duke ba koncert, fotografi, në salën e popujve në Gratë të Austrisë. Një salë 250 vjeqare, 300 vjeqare, me piktura morale që kur e shikon Korin, aty të duke se je në qjellë me engjëjt që të rëthojnë. Një gjë shumë hynore. Shumë hynore. Me moton, pra kartolin kjo, së bashku për një jetë matë mirë. U përmendoj detaj, në qovë se me fëmin punon me konceptit të drejta akademike, nuk përfundon atje. Pra njerëzi shpesher janë viktima të rritjes e keqe dhe qërqëris keqe. E evidentoj me shpirt për të gjitha të që në njekin. Shpesheria mire e paranalon krimin. A tjetër. Rezarta Reqi është gazetare, por edhe shkruan. E ke njohur prej kohësh dhe ka një mesazh për ju. Një zoj fisnike. Zef Sova mbi të gjitha, përfaqëson Shkodrën shumë bukur, Shkodrën tënde, Shkodrën e ti, dhe ka ruajtur dhe ka mbrojtur të gjitha karakteristikat e qytetit të Shkodrës dhe të Shkodranëve. Njohja ime me Zefin më e thellë është në periudhën e arratis, kur unë i kam bërë një arrati të peshku të kush në shtëpinë e ti. Shtëpia e ti ishte karakteristike shkodrane dhe obori ishte mbushur me lule por. Nuk mundonte pjano në cilin e luante si në shtëpinë e vetë, sepse normalisht kompozitori pa pianën nuk konceptove. Por ajo që më ka bërë përshtypje dhe vazhdon të më bëjë përshtypje, është që ky njeri me kaq fisnikëri, me kaq erudicion, me kaq krijimtari, mbetet një njeri i thjeshtë, fisnik shumë, që respekton njerëzit, që respekton sidomos femrat, dhe e adhuroj për atë qetësinë e bukur, për atë delikatesën
për atë fisnikrin që e të shfaq në të shto vëndë. Do t'i uroja që mos t'i shterë kur Musa Krimtaris dhe t'jetë prezent si në Shkodër, kështu dhe në Tiranë, sepse studentët përfitojnë shumë ai, si që përfitojnë edhe njerësit e thjeshtë. Nuk shterron Muza e Zefçobës. Është gjithmonë pianoja ti dëgjohet në lagjet, mahall. Po tjetër, po nushës, në zëri i punës mendimit krijues, më parë dëgjohet nga ato që kanë parë, se sa nga të tjetë, ato janë parë që kanë kontaktin. Edhe pas me parë, statë? Pastaj, gruaja ime shpesh herë, kur dëgjon, se sot ndodhe që ti e bën një krim, dhe në vend që ta dëgjosh në destinacionin që ti e ke nisë, dhe dikush tjetër që para ti e ka marrë dhe e ka realizu. Dhe kur e dëgjon, thot, po mirë, është kënga jote, është muzika jote kjo. Po i them, po edhe për mua është surprizë, më ka ndodhur kështu për shkak me djalin e Komars. Ta kanë marrë këngën? Po djalin e Komars unë e banë me porosi të Nicole Nick Prajles, bi fjala. Po. Dhe sigurisht e me shoqin kishte në një duke e kriju. Po, edhe, si të thati jo, edhe më përtej, edhe këmëshia. Po, mahala sigurisht. Ju i gjithmon ka tingu i muzikor. Sigurisht, por, ajo që ka ishte habia, ka qenë Miss Globi 2004-shin, një katërshe, Redon Makashi, Eranda Libohova, Aleksandar Gjoka dhe Evis Mula, e para qitin si një kolash. Po. Si një kolash. Edhe Qerbelo. Sigurisht ishte marrë kënga djali Komars, bashkë ngjitë edhe me atë motivin e këngës Fortorike Shërbelo. Dhe kënga ishte hera parë që paraqitej. Urvara kurioz të nesë me marrë vesh si ka shku, si ka shtektu e këngë, dhe Nikola me dëshirën e ti kishte realizu, kishte bëllë dhe klipe, kishte që për ta transmitu në një televizion që s'po përmendi emër, por që e bëri në atë kohë, këte punë, i morën këngën e realizuar me atë, dhe Nikolas nuk e di kur mund t'ja kënë dhënë, por Nikolas nuk ishte transmetu, si ishte bërë publike. Ju nuk e kishte marrë kush leje? Po jo, s'pare t'fjallë, bile për konzi, kam shumë shiet hilur, kur në 2006-ën, televizori shqiptar pregatiti një emision për mu, dhe prapë nuk po përmend emër, por duhet t'a bëjt e njohur, që është e turpshme, që gazetarës që pregatiste nga televizori shqiptar emisioni, kërkohet që të mërët një sekuens nga ajo kanë, të tërgohet që është kënga ime. Personi që e kishte bërë këtë punë që mati përgjësinë si producent, ta jo përse është kënga Zefçobës ajo, dhe më thënë diri këtu arrinë paftërësia, paftërësia. Drejtat autorit nuk njëhen ende këtu të lepa, nuk respektohet. Po vidhesha nga një kolegë, dhe më thënë është e turpshme. Kolegu? Po kolegë jo, në muzikantë, po nga një kolegë tjetër, më regjizor po e theme, ose producent, regjizor. Dhe është e turpshme që njëri që pretendon të marrë të drejtat autorit, kjo është moment shumë i vështirë bestoj për një krijues. Është turpshëm, është i dhimbshëm, është i turpshëm. Është edhe sepse ne mund të ndeshim piraterinë. Këtë rast ke patur vetëm apo ke pasur raste të tjera? Kam plot raste, po përmend edhe një tjetër. Që të kam marrë muzikë. Një miku im. Po nuk e ke hedhë në gjyq? Po e këthuj që edhe në vetë vetë bisedes, po evidentojmë sepse ka interes i një për publikun për për ta ekspozuar. Po pa tjetër. Pa disa vitesh, një miku im prapë regjizor, dhe mund të përmend me shumë respekt, Piro Milkani, me cilin kam bashkëpunim, me sugjeron, thot, shko, thot, të një struktur që është tur në Tiranë për përdorimin e YouTube-it. Sepse dhe YouTube-in me pas klikimeve si e disa të ardhur. Dhe unë shkova atje, i thash të kështu, unë kam plot krijimit mija, thash që janë bërë të njohëra, janë për publike, edhe më kanë thanë që egzista një mundësi që në përmjet ju është vjelë të ardhët e mija nga klikimet. Po më thanë, të bëjmë, po duhet marrë stanë firmat të gjithë interpretve që kanë marrë pjesë në realizimin e ati material që ti do të transmitosh në YouTube. Unë i barë një pytje, po ju i kini vu në transmitim, kanë marrë firmë nga unë ato? Që ju i kini vend, pra unë kriju si, du të merë kam firmë nga interpretet, nësa interpretet i fusin në YouTube, ato i kishin fut, pra interpretet jo, ato i kishin fut në YouTube, dhe... Pra kriju si, nuk i merë të leje. Unë, nga këto strukturë, me prerastim të një strukturë të data strukturët, ku jemi regjistruar dhe me shumë të lashe funksionën, me shumë probleme funksionën, dhe me probleme ndjekjes juridike, ne nuk respektohemi,
krimet e mija janë për albumet nërshme, në trek, edhe unë e kam ble edhe këte albumin dhe e kam në shpi, e kam ble për me e pas si kujtim dhe dokument, që ky produksioni që përmenda pa për para, që nuk më dhatë ndajet as ta përdor për emisionin tim, si kriimin tim, e ka nxjerr përveç se ka përdorur si vepër. Përveç se ka përdorur në spektakël, në show, si është 2004, po përmendni si Ever si After Miss Globi, në realizuar në Durrës, është përdorur si material. Ka dalë edhe në treg prej tyne me CD dhe unë nuk kam të paktën emrin mor ta veni thash paktën krijuesin as me dhan të tretën të njëjtë si emër, nuk e vënë sepse duan të abuzoj. Tashti, në makina të drejtës autorit dhe procesit juridike në Shqipëri, gjatë gjithë të juridite kanë qenë në likuara. Në qofë se unë do të kisha hyrë në procesit juridike, që në i herë për problemet rëndomta, por të rëndësishme, jam i detyruar, kryesisht gjatë të interesit familjar, jam keni detyruar për shumë arsye, të vjedhin shumë kohë, të japin shumë stres, dhe në vend që ti të marrësh me një punë tjetër të bukur, do të harxhosh energjit duke ndjek të probleme. Por nuk janë të bukur, ti vjedhësh tjetërin të krijimin, dhe ta mbartësh mbi vete dhe në fund të mos i lajsh as të drejtën interpretohet, dala semre. Kam pasni një fjalë të bukur nga Pippo Baudo një herë një prej festivaleve San Remos. Jo pirateristë, se ju vidhë një shpirtin e kryusë dhe thani mendimin e inisiativës kryusë. Sple kur shqipë që të vidhë, thot i dhe po pëse të bëjë. Paske pas disa raste, zetë në këto? Shumë raste. Kur them shumë raste, shumë raste. Dhe me thanë, nga krijimtaria ime, unë në detyrimet reciproke që kemi ne si kolegë, si artist, apo edhe institucionet që i përdorin, zero. Po ti përsëri nuk shteron se krijuari. Çfarë po krijon së fundmi në studion tënde? Faleminderit për vlerësimin që më bani, duke më dhënë këtë atribut, por vërtet unë kur pritet një shok se më jetë shumë aktive. Edhe jeta aktive t'jep mundësi, nëse unë jam një moshë si kjo që jam, por njëri mëson çdo ditë. Dhe pasurohem, ta them vërtet, pasurohem në kuptimin e asaj jo se çfarë se për çfarë punoj. Se unë jam një moshë sot, nuk jam as në moshën e parë, as dytë, jam moshën e tretë. Por pasurohem se ndihem mirë çdo ditë me këtë dinamik të jetuarit. Dhe kjo më bën ndoshta keq sepse hupi sensin e kohës, në kuptimin e saj nuk jetoj ashtu si duhet moshën, kam shumë shok më përçam. Hajde më dalim me shoqni janë këni, jo, unë nuk kam kohë. Jam i impenjuar. Po nga anën tjetër, ne jam shumë mirë se jam i motivuar. Po e them për të gjitha ato që na ndjekin, rinia jonë, njerëzit tonë, humbin shumë kohë, i japin shumë stres vetit për banalitetet që shpesh herë të rëmbejnë, e futesh një gratë, e futesh një debat, e futesh në një qarkull që ty të merë kohën, të jep stresin, të prishien e ditës, të prishien e jetës, se nuk je i motivuar. Cili është mesazhi që jep brezit të ri? Për të ecur para, për të realizuar si artist e mbi gjitha si njerëz? Faleminderit për pyetjen që më bane, sepse unë sot në këtë moshë që jam, raportet më të mëdha gjatë javës i kam me të rritë. Edhe që jam shumë fatlum, sepse vërtet të kesh një mundësi që gjatë javës të jetojsh me 15, 16, 17, 18, 20 vjeçar, 30 vjeçar, noshta edhe deri te 60 vjeçar, po edhe më përtej me kolegët tonë që ndaj mendime, po përmendni rinin, sepse me të i kam raportet, ndihem shumë mirë, është që të motivohen në kohën e lirë. Në rreziku më i madh sot është sklavërimi nga teknologjia. Mesazh shumë i bukur, por ne kemi deformuar edhe shijet muzikore, Zef. Besoj se dhe ti e ndjen. Që po lam për një emision tjetër sepse besoj se e ndjen edhe në festivalin e këngës ku dikur poezia e muzika e mirë ishin një hona që shkonte në çdo shtëpi e mësohej të nesmen kënga nga gjithë. Sot është pak e vështirë më na mbet një këngë në vesh. Unë kam një lutje nëpërmjet ekranit tuaj nga për ato që kanë përgjegjësi për këtë punë, dhe kush janë? Ato që menaxhojnë të gjitha mjetet që shteti, i strukturat kanë në dispozicion, mjetet që jo vetëm parë, por të gjithë mekanizmat,
që tani në vetin të përgjegjshëm kur i konsumojnë ta, zbavit e tjetën duke dhënë mesazhe, zbavit e tjetën duke e lartësuar si krijesë njerëzore. Eksperiencën që kam Rozafin Ekspresion është fantastike, të rritë që kam marrë pjesë, të marrin pjesë Rozafin Ekspresion, dalin nga një seancë punët dhe ndin vetin plot adrenalin, por janë më të lartësuar si krijesa. Shkojnë në festivale ndërkombëtare, e ndin vetin të barabartë me të tjerët si për vendeve që kemi rreth rrotull dhe kthehen me eksperjenca e përvoja të jashtëzakonshme. Të ndotet shumë veshje nga muzika jo e mirë? Ju ma bani mu këtë pyetje, unë jam muzikant profesionist dhe kam një dhimbje, kam dhimbje. Se nuk e keni idenë se sa keq i bën, janë dy gjanë. Një ratë parë është përmajtja muzikore dhe poetike, Leoni themë diçka tjetër. Është edhe standardi i të dëgjuarit, ajo muzikë është zhurmë ashtu si dëgjohet. Krejt tjetër është të dëgjohesh një mandolinë, një fizharmonikë, një piano, një kitarë, një violinë, një orkestër, që vjen me tingull akustik, dhe krejt tjetër është një teknologji që vjen me tingull të manipuluar, që vjen një bum, bum, bum. Po organizuar pra ca vitesh një seri aktivitetesh në Kinema Millennium, pasi u rikonstruktu në Shkodër. Duke dal, bukur më bukur, thot njeri, po unë nuk e dëgjova vëm, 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 tha këtu frekuencen, i thash, nuk është muzikë për dhanat frekuencë këtu, por është për dhanat frekuencë këtu. Duhet më shumë muzikë të bëhet për shpirtin, edhe për shijen estetika. Pa tjetër, dhe fatmirësisht, muzikë tillë të gjitha stileve, deri tek muzika lehtë zbavitëse, s'po them ajo trashëgimi popullore e jona dhe vendeve tjera, s'po them ajo klasike që do një farë përgatitje, por që vjen, edhe për atë cilësia. Vjen, është e mundur të bëhet. Me këtë mesazh kaq të bukur të Zef Çopës e mbyllim dhe këtë pas mesnat. Ishte shumë kënaqësi që ishe këtu në studio me mua. Faleminderit ju që më dhatë mundësi të komunikoj. Shumë respekt.